Në qarkun e Korçës janë mbajtur ditën e djeshme zgjedhjet për primaret e Partisë Demokratike. Kandidatët e shpallur fitues do të garojnë në zgjedhjet vendore të 14 majit. Për qytetin e Korçës, fituese e shpallur pedagogja Ledina Alolli, ish deputete e Partisë Demokratike në periudhën 2009-2013. Ajo mori 628 vota përballë 426 votave të Gjergji Gjatës dhe 47 votave të Entela Dvoranit, ndërkohë që 16 vota dolën të pavlefshme. Falenderoj me zemër të gjithë demokratët që u bën pjesë e këtij procesi votimi. Falenderoj të gjithë ata që votuan për mua sot, dhe të gjithë ata që nuk ishin pranë meje në këtë votim, por unë ju siguroj që kjo vot e sotmja është një përgjegjësi shumë e madhe. Të gjithë së bashku duhet jemi akoma edhe më të bashkuar që në 14 maj të luftojmë për të fituar zgjedhjet e bashkisë së Korçës. Ndjej një përgjegjësi shumë të madhe dhe sigurisht që kjo do të përkthehet në një punë të madhe që së bashku të rrëzojmë këtë regjim dhe të sjellim ndryshimin. Teksa diferenca në Korçë ishte me rreth 200 vota mes kandidatëve, në Pogradecë shënuar edhe rezultati më i ngushtë në 56 degët ku zhvilluan zgjedhjet. Zini Tolozhina, një nga themeluesit e degës së Pogradecit, ka fituar vetëm me 2 vota më shumë, 291 me 289 vota përballë rivalit të tij, Oligert Muçllari. Sa i takon bashkisë Devoll, fitues u shpall Elvis Haiderli me një diferencë të madhe votash nga kandidatët e tjerë, duke rëmbyer 1184 vota, krahas Vojsava Bregut, e cila mori 156 vota, dhe Xhensila Kapo 18 vota, ndërsa Arben Miza u turoq nga gara. Në Maliq fitues u shpall Alfred Gega me 920 vota ndaj Alfred Berberit me 315 vota, ndërsa në Bashkin Kolonjë me të gjitha votat pro, u shpall fitues Ethem Lumani me 495 vota.